Ti fliti. Po flen bullistët. Po flen bullistët, të ma. Uf, njëri, pashë, qëtësi. E, se po exagerojmë dhe ne, po. Qa dite sot, 106? Qëtë drejtë, Luizi, së shmirë për vete. Si së shmirë? Êshtë të mërzitë për vete. Po e di. E vruar e sot, është si e rëndë, farë. Dea, ha. Ka dhe a 106 ditë. Po, vra. Nuk ja vë për... Ta një dhej 106 dit, tu qa s'ka thënë, e kupton, e dhej mos kujtose nuk rëndohet. Unë i thash, një moment a nuk do ndaloj, nuk do ndaloj, okej, okay, thash vazhdo. Vetë do lodhen gjithë. Êshtë lodhur, ta. S'keri parë, të trejo. Jemi këshumë. Pra dhe Luizi, është shofë që është lodhur, se Luizi, Luizi është, kam baru farëm. Do rikëthejemi. Do rikëthejemi fort për tre javë. Javën në fundit besoj dhe janë zinë gjitha njën e tjetërit. Ja, unë. Tu e ja. Unë kësho. Javën në fundit... Zemra javën në fundit publiku vendosë kërë fiton. E di, po nuk bënë ndryshim javën në fundit besoj. Po, vjetë kështu ka që nuk u zonë, thjeshtë e shijuan me njëri të javën. E, pra është me e mira. Ose për shumë, gjithë do shijojnë, unë do zhjeme. Komplet kontra rrymë. Jo, sot është era e parë gjatë gjithë Big Brotherit për mua që ndjehem mega bosh. E di, është kjo koha kështu? Jo, koha u vdes për këtë kohë. Kështu bosh fare kështu. Sikur zbraza çdo gjë këto të javën e fundit dhe jam kështu. Te match boxi, bur. Je në rehabilitim tani. A di, di. Ka qenë shumë rëndë, bur. Ti e shikoj, që të trej e mi që. Po dhe për ne që jemi futur është një fazë loje, kur mendon që kanë detur dhe trej javë, prap, është që kësi nonsense, e kuptonë. Që të bërë, që të bërë, rrishë, bësi gjellë. Si? Thashtë edhe për ne që i mërë këthyrë, se thakë ndije mega bosh. Kure mendoj që kam betur dhe tre javë, themi oke, okay, qa? Si bosh. Kështë në bosh, në shumë trena koma. Javë e rëndë burë. Që s'ke që atja, po shme emocionalisht, apo në për debat, apo për bosh emocionalisht? Të dyja. Të dyja. Si gjitha. Gjdo gjë. Një më jo, se si jemi ka i shumë nga bashkë ti. E, po ti. Ti jërë si e farë. Unë e kalova atë të ndjeshme në tani po bëjë se kur jam tjetë. Po pra ti e qa me qarë. Pas një amë që vetëm kam qarë për ti. Që tani apë jamë, se kemi fuqinë e të. Kjo si... Kishe ca banor që shkonin këshu të thomar e finë, rinin 2 orë aty dhe dinin pas e pamë, si se gjë. Edhe i prajmi më rëmë. Aja dhe i prajmi më bërë mua s'më shioj fare. Përveç të shushës tjetësorit edhe Art Candy ishte... I rëndo burë? Ju i rënd. Gjëra për sëritëse. Tension, kishte shumë të. Kishte, po gjëra për sëritëse, më kuptam. Pasaj ti nuk po vërre që për shumë... Përveç debatit të nitës me Luizin, ti jadë ishën për sëritëse. E parë që një dhe më debatë. Më edhe bleti që prapë që po delë për prapë, po dhe më thënë, ku di unë të ashtë i delë në mënyrë shumë të uarë. Fiduan ata u kapër me gjërat jashtë. Nërë bisedat e javës të parë, re ku kam nërëve. Po pra. Të rritë si arroj njërë dhe se që ka ndodhur javën e dytë, të rritë a 106. Pa ta uri kapër me këto gjëndje që kam pas jashtë, jo po ti i ke ngellit e këtu ndera shumë rëndo burë. Ti dheja, kush me ndoll që delë që martën? Pyta me mjesh kush do. Kush do të dalë? Kush do të dalë, Ronaldo? Jo, Ronaldo jo, ja. Ka ardhë shumë pozitiv, Ronaldo. Po. Përveç ati shpërthimi dje. Ate kishtë edhe këshumë si... që të vinte pak në formë. Po. Ka ardhë pozitiv. Kurse këtë
Kush mendon ti që Efi, Efi Kiara kot fare? Pse? Pse vjen kur i kthesh në njëtën gjë komplet? Absolutisht në njëtën gjë. Edhe më keq. Jo, është më keq se herën e parë. Ta siguroj unë, Kiara një herë. Domethënë, ashtu si thash unë këto telenovelat e rikthyera kështu të janë art. Kurse Bledi tenton, tenton, po exageron shumë për të bërë, për të bërë faktor këtu. E çon shumë, e çon pastaj kërkon falje. Po pra, e çon në ekstrem shumë të madh.